إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Me të vërtet, ata që bën fajet më dha, gjunahe, krime, me të vërtet, kriminelet, pra. Talëshin me besimtarët, i përqeshnin besimtarët. Po pse i përqeshnin? I përqeshnin pse kishin besuar. Pse kishin pasuar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pse përse besonin ditën e gjykimit. Kjo ishte arsyeja pse kafirat talleshin me besimtarët dhe i vinin në lojë. Innal ladhina amanu innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. وإذا مروا بهم يتغامزون. Dhe kur kalonin pranë tyre, ja bënin me sy njëri tjetrit duke përqeshur besimtarët. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. Dhe kur ktheheshin tek familjet e tyre, ktheheshin të kënaqur. Të kënaqur me mirësitë shumta që kishin dhe nuk falenderonin Allahun për to. Ose me kënaqësi se ishin tallur me besimtarët. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. Dhe kur i shihnin besimtarët, kafirat, kur shihnin besimtarët, thoshin këta janë në rrugë gabuar. Këta janë të humbur. Thoshin për shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, këta janë njerëz të humbur, janë rrugë gabuar. Këta e kanë humbur arsyen. Pse? Se kishin ndjekur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pse ishin bërë musliman. Edhe në kohën tonë ka njerëz që tallen me besimtarët, që i vënë lojë, i poshtrojnë. Thonë që çdo njeri që shkon në xhami, thonë ky ka rrjedh, ky ka marrë fund. Fjalët që thoshin kafirat bra, për shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu thot në Kur'an se kafirat kur shkojnë zjarrin në xhehenemi do kërkojnë nga Allahu që Allahu t'i nxjerrë për xhehenemit. Dhe thonë ne nuk kemi për të kthyer më në atë gjendje që kemi qenë. E nëse do të kthehemi përsëri, ne jemi fajtorë, jemi pa drejtë. Allahu i lartësuar thot, innehu kane fariqun min ibadi yaquluna amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhadhtumuhum sikhriyan. Thot një grup nga robërit e mi thoshin, than zoti ynë ne besuam, na fal, na mëshiro, se ti je mëshiruesi më i mirë. Por ju u tallët me ta, fattakhadhtumuhum sikhriyan hatta ansawkum dhikri. U tallët me ta deri në atë mas sa që harruat më përmendit mua, të kujtoni të madhërinë time, të më adhuronit mua. Hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhhakun. Dhe ju qeshtit me ta. Inni jazaytuhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Dhe të Allahu, unë i kam shpërblyer ata sot për shkak të durimit. Dhe sot ata janë fitimtarët. Nuk diskutohet, na duhet durim. Për të përballur me njerëzit që përqeshin besimtarët, muslimanët, tallen me ta. Kur njëri vendos me shku në xhami, qoftë edhe me fal xhumon në xhami, njerëzit e lagjës dhe të fisit dhe fillojnë me folë kundër ti. Po ti qa pate? Edhe me folë me njëri tjetën, shive filanin, talën me të dhe e poshtroj. Wa ma ursilu alejhim hafidhin, por këta kriminelë, këta kafira, nuk janë dërguar si mbikëqyrës ndaj besimtarve, të mbikëqyrën punët e tyre, s'kanë përgjegjësi të tillë.
Feljume ledhina amenu min el kufari jadë hakun. Për sot, do më thënë në ditën e gjykimit, besimtarët do qeshin me kafirat. Allahu lartuar ka me i dënuar kafirat si lloji i punës keqe që kishin bërë. Ata në dynjo kanë qenë, kanë pas vënë në lojë besimtarët, kanë qeshë besimtarët. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala në ditën e gjykimit do a bëjë të mundur besimtarëve që të qeshin me kafirat kur shkojnë në xhehenem, kur të vuajnë dënimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ala al-ara'iki yanzurun, besimtarët do të jenë mbi shtretër dhe do të shohin nderimin, begatitë të mëdha që Allahu i lartësuar ka përgatitur për ta. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yef'alun? A u shpërblyen besim, a u shpërblyen kafirat për punët e këqija që kanë bërë? Thot Allahu i lartësuar. Padyshim, ata do ta marrin dënimin për punët e tyre të këqija. Elus Allahu i lartësuar na ruaj nga të këqijat, të zezat që shkaktojnë kafirat. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala ndihmoj fejnë e ti. Elus Allahu ndaj bëjtë dobishme këtu që gjuam, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahu i shpërbleft.